Everyone, we will start in several minutes, just that everyone enter through these digital highways. Okay. Okay, it's working. Sorry, Efka, you have your microphone muted, so we are not listening to you. I'm sorry. So good morning. Good morning. Dobro jutro, mir menjes. Very warm welcome in our digital meeting event celebration. Before I start, some technical details. Please, for the translation, choose the button on your screen where you can choose the prevailing language for your own personal usage. Let's we keep ourselves on time and let's we start. Ambassador Sunyok, Ambassador Weidinger, Minister Likaj, Minister Rečica, Director Harachia, Ms. Horina, Head of ADA in Kosovo, dear representatives of European Union Office in Kosovo, dear representative of European Union Agency on the global level, dear representatives of national institutions in Kosovo, universities, Chamber of Commerce, business sector, municipal education department, school representatives, teachers, and all international development partners. Ladies and gentlemen, following us in live streaming session from Kosovo and all over the world. Welcome to the presentation of Kosovo Labor Market Barometer developed within the frame of the ALE2 project. Yes. Kindly asking, please check your microphones. My name is Efka Heder, and it's my great honor and pleasure to greet you all in the name of the project, Aligning Education and Training with Labor Market Needs, ALE2, project funded by European Union, funded from the Austrian Development Cooperation and implemented by Austrian Development Agency. Fully implementing COVID-19 measures, today's event is organized online. And as we are going live, today's event will be translated simultaneously with the support of our translators, Mr. Zachiri and Mr. Feratai from LTA Kosovo. We have also the technical support of EU Science Hub from Kosovo, and I'm hoping we will all have the good transmission.
In this heavy and uncertain time, it is confirmed again and again that creativity, dedication, and commitment are bringing light to our future, which is in our schools today. Being responsible to our future, to our youth, to every single cent of public money invested, sound and smart policy development with application of evidence-based policy making and strengthening skills intelligence as defined within the EU skills agenda, action number 2 is a must. Wise man said once, when right people gather around the table, in this case, gather together in digital environment, problems, issues become opportunities. And this is what we are witnessing today. Within the ALE2 project, we had a task to connect 2 national databases. But we in ALE2 team, together with Kosovo national institutions, we decided to challenge ourselves. Despite COVID, despite lockdown, despite heavy and uncertain times, and decided that extra mile should be taken, and this was must for us. Instead, too, we succeeded to connect 10 national institutions databases with real-time data available, and all that in close cooperation with Kosovo Information Society Agency. All that together contributing directly to the EU Skills Agenda Action Area number 6. Allow me to thank 10 Kosovo national agencies for their committed and dedicated work and cooperation despite all the challenges caused by COVID. My colleagues later will talk about more details, technical details, but I'm using this opportunity also to thank ALE2 team for turning impossible to possible. And allow me to say loud and clear, kudos, thank you, faleminderit, and congratulations, urime, to all teachers in Kosovo for their great work throughout all these challenging times. This should be recognized and not to be forgotten. You will hear about all the technical details later on, but allow me to share with you something else, some other details. Priority number 7 of New Skills Agenda, call for action to increase number of STEM graduates and entrepreneurial capacities with special attention to be given to girls and women. The same is reconfirmed within the EU SME agenda. We're happy to share with you Can we just turn off our microphones, please? Lutëm kanë mikrofonat gjithë kush s'është të foli, lutëm. Efka, you're muted. Efka, your microphone is muted. We are happy to share with you that solution, what will be presented today, is developed completely in Kosovo by young STEM Kosovo experts working within the company established and led by women. Ms. Zana Tabaku. Zana, Ms. Tabaku, thank you very much for all great cooperation and great achievements. Sustainability means building on prior developments and take extra mile with every step forward, moving from project to process. And who knows more about the process than European Union office here in Kosovo? Having that in mind, I am happy and proud to invite Ambassador Sunyok to address the floor. Ambassador Sunyok, digital world is yours. Thank you, Mrs. Hader. Dear ministers, dear Ambassador Weidinger, dear participants, ladies and gentlemen. Thank you for the opportunity to address this important audience, and good morning, everybody. We are here today to launch the labor market barometer together with the Austrian Development Agency. This is important, yes, yet only one
component of the larger EU and Austrian project called ALLED2. This is a major EU investment with the aim to help Kosovo improve its education system and align it with the labor market needs. This is much needed intervention in Kosovo. Kosovo's unemployment rates for years remained at around 30%. An even bigger problem is that the indicative labor force in 2019 was only 60% of the total, affecting women the most. In 2019, the inactivity rates among women was 78.9% compared to men at 40.3%. Only 12% of women, or only every one in 8 women, is in formal employment in Kosovo. Ambassador Sunyok, your microphone, please. Should I start from the very beginning or? No, we were following you. Just the last sentence, please. Okay. Well, that I am afraid that with the negative impact of COVID-19, the figures for 2020 will be even worse. We are all aware that there is a huge disproportion of supply and demand in certain industries. The large informal sector affects the labor market outcomes. The low enrollment in preschool is another major issue hindering women to enter. However, according to several surveys, the lack of appropriate skills is also one of the main problems encountered by Kosovo businesses in their recruitment efforts. Many of those that are about to enter the job market lack a clear understanding of the demand and the trends which are developing in the job industries. The integrated database labor market barometer that we are launching today will contribute to address these shortcomings. It will support digitalization efforts promoted largely by the EU in general. It will be the first time that information from 10 different institutions will be combined to provide a clear picture on labor market indicators and trends, as well as its relations with education and skills. The trends of industries will also give insight on specific skills that are highly demanded in Kosovo's labor market. Increasing the labor market information through the labor market barometer platform will enable public access to the extracted data and will help the relevant actors to take the key decisions. This information will also help them to determine the education path and present various vocational trainings. The information provided through the labor market barometer will also serve potential investors to follow the trends of development and specific industries, and will support the local companies to appropriately construct training, internship, and expertise placement. I wish you success in this important initiative and would like to encourage institutions, business associations, employers, the private sector, as well as VET schools, educators, and learners to benefit from the opportunities that such a unique initiative for Kosovo brings along. Thank you very much for your attention. I am looking forward to our discussion. Thank you. Ambassador Sunyok, thank you very much, and thank you for the great support from the side of EU. We are happy with ALLED2. We are performing that EU member states are going hand in hand. And it's my great honor and pleasure to invite the Ambassador of Austria, Ambassador Weidinger, the longest donor in the education in Kosovo. Ambassador Weidinger, the microphone is yours. Well, thank you very much, Evka, ministers, Ambassador Sunyok, ladies and gentlemen. We're all gathered online today to mark the official launching of the Labor Market Barometer, an important event within the ALLED2 project, aligning education and training with labor market needs, phase 2, co-funded by the European Union and the Austrian Development Agency. While this title might sound technical, it indeed represents a milestone in addressing a crucial problem of Kosovo. It closes the gap between those people of Kosovo who find themselves unemployed after finishing their studies
and labor market needs and demands that are not satisfied by the education sector. In this very context, Labor Market Barometer is a tool to enable operational interaction and communication of databases of 10 Kosovar institutions, as has been mentioned before, such as Employment Office, Ministry of Education, Civil and Tax Registration Authority, etc., with the purpose of ensuring and facilitating strategic and evidence-based policy planning and implementation in both education and employment sectors. Thereby, a labor market barometer will allow the identification of professions needed by the market and will therefore prevent the brain drain caused by young and educated people remaining unemployed. You will hear more about the impact and importance of this activity from the team of Efka Heder. You have already explained a little bit, and I would like to thank you, Efka, and your team, the ALET2 team, for all the fantastic work you are doing here in Kosovo. And so I express my admiration for you and your team, and also my great thanks. The aim is to help understand labor market needs and convert this into efficient planning of education. This will generate further social cohesion and economic development of Kosovo. Labor Market Barometer will provide a link between education and labor needs, hence making it not only smart, but also truly fit for the 21st century. Ladies and gentlemen, I would like to underline the Austrian role in this process. As the biggest and long-standing supporter of the higher education sector and great friend of Kosovo, it is our true wish to help Kosovo not only to improve quality, integrity, and transparency of the education sector, but also to match it with the realities of the labor market. Reaching those goals requires systemic and challenging reforms, and I'm happy about the presence of two ministers at this event, demonstrating the political will and dedication of the Kosovo government to engage in this reform process. I believe that we from Austria and the Austrian Development Agency, with this and bilateral projects, especially HERAS and Quaint, are well positioned to provide the necessary support. Ladies and gentlemen, youth is our most valuable asset. Investing in the young people of today is investing in our future. When educated young people do not see their future in their own country, the development prospect of a country are harmed. Therefore, the Kosovo Labor Market Barometer and the whole ALET2 project addresses a major challenge of Kosovo, namely the brain drain of young and educated people. For this reason, I'm especially happy that we are joining forces with the European Union, and I greet my colleague Tomas Sunyok, creating synergies for a strong and united response to this serious challenge. In this context, I also wish to point out that Austria and the Austrian Development Agency are happy to implement the ALET2 project, and I hope that the cooperation with the European Union will not only continue for the ALET3 phase, but will also expand into other areas where we are active and strong in Kosovo, such as economic and rural development and agriculture. I wish to conclude by congratulating again the ALET2 team with its leader, Efka Heder, for their achievements within this project. Let me also finally our continued commitment in supporting the education sector of Kosovo. So thank you very much for joining us today, and thank you for your attention. Thank you very much. Your Excellency, Ambassador Weidinger, thank you very much for your nice words and for all support we are having. Hand in hand, EU and EU member state
performing the full support is also shown by the side of the Kosovo government. Two ministries committed, dedicated, cooperating together, Ministry of Labor and Ministry of Education, were supporting and creating an enabling environment of what we are presenting today. It is my great honor and pleasure to invite Minister Rečica to address the floor. Minister Rečica, my Good morning. Good morning to everyone. Ambassador Sunyok, Ambassador Weidinger, dear Efka, thank you very much for organizing this event. Allow me just to speak in Albanian and my speech to do in Albanian. Po diskutojmë sot për një temë e cila e ka rëndësinë shumë të veçantë, jo vetëm për faktin që ndodhemi në situatë pandemie dhe për faktin që numri të papunëve në vend ka shënuar rritje, por është një problem, çështja e papunësisë dhe adresimi i saj, i cili don përkushtim dhe don angazhim interinstitucional dhe natyrisht me mbështetjen e të mesve. Unë jam shumë i lumtur që sot po marr pjesë në këtë event shumë rëndësi për Kosovën, i cili ka të bëjë me tregun e punës dhe vështirësitë të cilat po kalon Kosova në veçanti në këtë rrethon me COVID-19. Tashmë e dim se pandemia në Kosovë ka krijuar vështirësi shtesë për tregun e punës dhe punësimin në përgjithësi në Kosovë, ku si pasojë e COVID, shumë biznese të mesme dhe të vogla janë detyruar të mbyllen, mes rast edhe shumë punonjës kanë humbur vendin e tyre të punës. Së fundmi, me miratimin e ligjit për rikëmbje ekonomike, ne shpresojmë dhe dua të besoj që do të ndihmojë në mbështetje financiare për një numër të madh të punonjësve, të cilët kanë humbur vendin e tyre të punës dhe gjithashtu do të ndikojë në mbarvajtjen dhe zhvillimin me temë të disa bizneseve të cilat në këtë kohë kanë kaluar në një periudhë të vështirë. Edhe që mbarvajtja e këtyre bizneseve të rezultojë edhe me humbjen e shumë vendeve të punës për shumë të ri dhe të reja të vendit tonë. Si Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale jemi përgjegjës për implementimin e pikës 3 të planit për rikëmbje ekonomike dhe objektivi ynë është subvencionimi në pak për afërsisht rreth 2000 punonjës, të cilët vështirë gjenden në tregun e punës ose kanë specifika më të veçanta, ose dhe janë të papuna fatgjatë dhe kanë vështirë të gjejnë veten në tregun e punës. Gjithashtu do të vazhdojmë me masa aktive të tregut të punës, si praktik në punë, angazhim në punë publike, grande për start-up biznese, si dhe trajtime dhe aftësime profesionale. Problemi kryesor i tregut të punës në Kosovë është mos përputhshmëria e aftësive profesionale me nevojat e fuqisë punëtore të kërkuar nga tregu i punës. Ne tash jemi koshient që si Ministri edhe si Agjencie e Punësimit kemi mbyllur disa herë vitin me kërkesa për të mbuluar mira vende pune, ndërkaq në regjistrimin e punëkërkuesve shifrat kanë arritur mbi 200.000 aktualisht. Kjo duhet të na shtoj kurreshtjen se çfarë po ndodh në vendin tonë. A jemi në gjendje të ofrojmë fuqi punëtore të kualifikuar për nevojat e tregut të punës. Si qeveri, ne duhet të koordinohemi dhe të gjejmë zgjidhjen e papunësisë në Kosovë. Fillimisht duhet të trajtojmë numrin e punëkërkuesve të regjistruar në Agjencinë e Punësimit me një plan të veçantë dhe në të njëjtën kohë të punojmë së bashku me Ministrinë e Arsimit, me që rast dua ta përshëndesoj ministrin Lika, i cili është pjesë e këtij eventi sot, dhe dua ta falenderoj për gatishmërinë në bashkëpunim, po ashtu edhe me gjithë partnerët tanë që të krijojmë politika të edukimit bazuar në nevojat e tregut të punës. Sikur që duhet të fuqizojmë shkollat e aftësimit profesional,
në të cilat do të orientojmë të rinjtë tonë në karrierë, ndërkohë të plotësojmë bashkëlukën që kanë bizneset tona për të përmbushur nevojat me fuqi punëtore të kualifikuar sipas nevojave të tregut të punës. Pra, ky event sot synon të na ndihmojë ne të zhvillojmë politika më të mira në tregun e punës, ku fillimisht duhet të kemi informata të sakta mbi të. Tregu i punës në Kosovë është dinamik dhe ne si vend na mungon një pasqyrje saktë e gjendjes reale të tij. Ne duhet të fokusohemi tek sektorët e ndryshëm të cilët janë të rëndësishëm për tregun e punës dhe të ndërlidhëm shkatësitë profesionale me këta sektor dhe në këtë rrafsh ne duhet të punojmë në sektorin privat, i cili është sektori më i rëndësishëm për zhvillimin ekonomik të vendit, por edhe në zvogëlimin e papunësisë. Ne si Ministri e Punës jemi duke avancuar në digitalizimin e proceseve të punës, ofrimin e shërbimeve publike të punësimit, gjithashtu edhe të shërbimeve të trajnimeve profesionale. Por gjithsesi na duhet të koordinohemi edhe më gjerë me të gjitha institucionet, por edhe me sektorin privat, me qëllim që këto aftësime profesionale të jenë bashkërendim me nevojat e bizneseve dhe një bashkëpunim në mes nesh dhe sektorit privat do të ndihmonte që ne të ndihmojmë sektorin privat me fuqi punëtore adekuate. Të nderuar të pranishëm në këtë event, unë dua të falenderoj përfaqësuesit e AD-s austriake, zyrën e Bashkimit Evropian, ambasadën austriake në veçantë, për ndihmën që ka dhënë dhe po japin në adresimin e këtyre çështjeve në Kosovë, e në veçantë në këtë kohë me pandemi, ku papunësia është e lartë, zhvillimi ekonomik nuk ka përparim, ku tregu i punës është i vështirë për të rinjët tanë. Andaj, ju falenderojmë edhe një herë dhe po e potencoj se këto projekte janë të mirëseardhura për ne dhe për popullin e Kosovës. Në fund, dua t'ju siguroj ju dhe gjithë punëkërkuesit në Kosovë, që si qeveri, por dhe si ministri mbesim të përkushtuar për të adresuar çështjen e papunësisë, duke ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme që shkalla e papunësisë në vend të ndryshojë nga ajo që është tani. Edhe një herë faleminderit të gjithëve. Minister Ričica, thank you very much once more for all the dedication, your dedication and the dedication of ministry staff to do impossible in this heavy time. But we are moving forward in positive ethos and in positive development. And Ministry of Education especially is dealing in the heavy times. And we are witnessing that teachers all over Kosovo are doing a great job. Minister Likaj, the microphone is yours. Thank you very much for attending and joining us today. Minister Likaj, welcome. Thank you, Evka. Dear Ambassador Zion, dear Ambassador Weidinger, dear Minister Ričica, dear Director Harachia, dear Ms. Horina, dear Ms. Heather, dear my friend Tony Griben from ETF, dear Ms. Evelyn, dear LED 2 team, dear representatives of Kosovo institutions, representatives of university, chambers of commerce, business sector, municipal education departments, and school representatives, and other international and national representatives from the education and employment sector of Kosovo who are attending this event online. We are all here today to this important event within the project ALE2, funded by EU with co-funding by ODA. The labor market barometer, which enables strategic communication and interoperability of the databases of 10 institutions. Dear ladies and gentlemen, people are the most valuable resources for Kosovo. MES is dedicated to support the development of well-qualified labor force that matches the demand of the labor market and which contributes to the overall economic and social development of Kosovo. However, in this regard, we are all aware that there is a huge gap between supply and demand in certain sectors. Many of the youngsters graduated by the VET and higher education institutions lack of skills and competencies required by labor market. The integrated database labor market barometer will contribute to and will support
evidence-based policy making, digitalization, EU skills agenda, implementation of enterprise resource planning, important contribution to public service reform. Then the trends of industries will also give insights of specific skills that are being required in the high demand. The information provided through the labor market barometer will also serve potential investors to follow the trends of development of specific industries and will support the local companies to appropriately construct training, internship, and expertise placements. Moreover, new education and training need to react smart and accordingly to rapid change to support sustainable economic and social development. This tool is enabling structured cooperation between private sector and education, balancing skills mismatch and alignment. I would like also in this occasion to use the opportunity to discuss some issues and development related to vocational education training and higher education due to the fact that the main partners such as ECLO and Austria and other key stakeholders are part of this event. Let me tell you shortly what we have done until now regarding VET. We have established CVETAE, Council for Vocational Education Training, as a tripartite institution, and the chair is coming from business sector. Its internal regulation and operation is in operation. Further support is needed by donors and partners. The Ministry of Education and Science is pursuing the reform of the vocational education and training for governance system, aiming the efficiency, transparency, and inclusion. In this regard, MEST has established the core working group for the reform of governance of the VET sector and 3 technical working groups intervening in the following areas. First, optimization of the governing structure of the VET system. Second, review the legal framework of the VET sector. Third, reform of the national VET sector financing. Several days ago, to support vocational education and training as one of the key priorities, I have signed administrative instruction for work-based learning dual system, administrative instruction for creating an incentive structure to support students in VET deficit qualifications, regulation for protection, health, safety, and accidental insurance during work-based learning or dual system or professional practice, how we call. We have prepared a stock take and background materials, references, products, teacher learning materials, student support materials, and other products which have been developed in VET sector for 20 years, and we have exchanged these products with Albania and hopefully very soon with Republic of North Macedonia. I signed a decision for scholarship in some deficit and technical profiles for girls in the VET schools. We are in process of development and revision and update of occupation standards, curriculum, and qualification. We need a very fast reaction to simplify all templates for occupation standards, for qualification standards and reports, and for approval of occupation standards. We need to intervene in terms of providing supplies to VET schools regarding protection and disinfection materials for second semester, IT equipments for VET teachers and students, training of VET teachers for development of online content and usage of distance learning platform and simulation tools. We need to develop a clear concept for vocational education training agency and the centers of competence, since there is no difference between centers of competence or regular VET schools. A research study on reorganization of VET schools in Kosovo and school network is needed as soon as it is possible. And probably we need this report to be published until the April 2021. Regarding higher education and Kosovo Accreditation Agency, I have established a working group for the development of KA law with representatives of all stakeholders and core advisory group of 7 members, out of which 4 are international experts from EU and US, and they have developed the concept of KA, and until the end of this year, law and KA will be finished. We are working on law and higher education. I have established a working group for development of legislation framework, including standards, quality assurance, and other guidelines and
human capacity development for applied sciences and study programs in this direction by the support of Heras Plus. Last Friday, our Kosovo parliament has endorsed the permanent statutes of 4 public universities, providing them full financial and managerial autonomy. And the University of Pristina is in process of updating its status. The initiative of the staff of medical faculty and technical faculties initiated several years ago, which is signed on that time by Rector Sahiti to split University of Pristina in 3 universities: University of Pristina, University of Medical Sciences of Pristina, and Technical University of Pristina. Regarding KA, Kosovo Accreditation Agency, we are committed to meet all the recommendations and requirements to gain a full membership at INCA, and we are working together with KA and SCQ as follows: providing more working space for agency, employing 5 more staff, development of strategic plan, law on KA, providing financial autonomy, and establishment and operation of appeal committee. Since almost all stakeholders are participating in this event, I would like to emphasize the fact there is no interference of politics and minister on establishment of appeal committee of KA, since this is responsibility of the director of KA to invite at least 10 applicants who meet the criteria for application. Regarding the appointment of 1 member of SCQ, this place was vacant. I followed all the procedures based on legislation in force and nominated member of SCQ has PhD from Technical University in Vienna. He is one of the best qualified and experienced experts within SCQ. He has not been and is not active in politics, and his CV is available for all of you. Regarding my decision for increasing number of students at medical faculty, I followed the official requirement to increase number of students at general medicine faculty based on the official request by Minister of Health, Chairman of Assembly, Commission, and students. I am one of the pioneers for quality assurance and well-trained for international and external quality assurance mechanisms and procedures, and as part of EU-funded projects since 2002. I decided to give them one opportunity based on the capacities of medical faculty and for up to 50 students. Of course, asking for following, and I have asked also for following all procedures and requirements from Teaching Council of Medical Faculties, Senate of University of Pristina, and SCQ. No further action in this regard has been taken. MES remains committed to develop EMIS and HEMIS databases and to better contribute to the availability of real-time data for education and training, starting from preschool, primary, secondary, vocational education, and higher education. In this occasion, once more, I would like to ensure my strong support to innovative work of ALET 2 project, and that also by supporting evidence-based policy-making plans, as well as public administration efficiency and reforms. I wish a tangible result from the old projects with impact on youth employment, providing necessary competences for youth and easy transition to labor market, and not like in some cases where, let's say, for digitalization and some platforms where the result of some projects disappears. An initiative has been disappeared. That should have been with high impact during COVID, and we have not seen so far the results of these initiatives and projects. In this context, I would like to stress that MES and Kosovo is very thankful to EU and Austria to have been supporting the education sector in Kosovo for more than 20 years with a focus on vocational education training and higher education. Thank you for your attention, my long speech, but I would also again invite you for fruitful cooperation and for success. Stay healthy. Thank you, Evka. Minister Likaj, thank you very much. Thank you for great cooperation we have with you personally and with your staff in MES. And I would like to thank you for all information shared with us. From ALE2 position, ALE2 is here to support MES in all areas of development of VET. Thank you very much once more. Now, from the high-level policy
planning and decision framework, we are moving towards the policy implementation. It's my great honor to invite the Director Haracia, the Director of Kosovo Employment Agency. Director Haracia, the microphone is yours. Thank you very much, Evka. Dear Evka, dear Ambassador Sjong, dear Ambassador Weidinger, dear Minister Ričica, Minister Likaj, dear all and dear team of ALE2. First of all, I would like you to thanks regarding the invitation and support and cooperation that we have together. And also, we will have the possibility to discuss more on the Wednesday when we will have the steering committee projecting the details for all others activities. But today I will focus more on the Kosovo labor market barometer. But I will continue in Albanian if it is possible. So we have the translation, as I know, and maybe I can discuss shortly something. Përshëndetje, Ministri im, Zoti Ričica, bisedoj dhe I prezentoj shumë aktivitete, prandaj unë besoj që vetëm shkurtimisht do t'i përmendi disa nga arsyet e këtij barometrit. Së pari, qëllimi I zhvillimit të barometrit të tregut të punës synon grumbullimin e informatave në tregun e punës me qëllim të hartimit të politikave të punësimit. Do të thotë, pa politika të mira të punësimit, ne do të kemi problem që të arrijmë rezultate të suksesshme. Hapi dytë I rëndësishëm është harmonizimi I ofertës dhe kërkesave në tregun e punës përmes barometrit të tregut të punës, ku do të pastrohet gjendja reale e cila do të kontribuojë për të parë trendet në fushën e punësimit. Dhe jo vetëm në sektoret relevant, por edhe në sektorët tjerë si të bizneseve, të arsimit dhe të dhënave nacionale. Vlerat e paraqita në barometrin e tregut të punës do të referohen të dhënave nga sistemi informativ për menaxhimin e punësimit. Ky sistem është një sistem I cili në kohë reale merr informacione nga të gjitha zyrat e punësimit dhe qendrat e aftësimit profesional dhe të njëjtat mund të mbulohen në një vend dhe nga aty mund të merren me lehtë. Ndërlidhja me institucione tjera relevante është një pikë shumë e rëndësishme. Pa një ndërlidhje me institucione Director Haracia, just please switch on your microphone. Is okay now? Yes. Okay. Ke problem pak më herët, veç një sekond hubi. Mirë është. Okay. Ndërlidhja me institucione tjera relevante, po ashtu kjo është një pjesë e rëndësishme, sepse pa një ndërlidhje me institucione tjera relevante, të cilat do përmendet nga të gjithë parafolësit e mi, do të jetë e vështirë që të kemi rezultate konkrete. Këto janë të rëndësishme dhe të domosdoshme për një asqyrë më reale prej popullsisë rezidence, fuqisë jo aktive, fuqisë punëtore, vendeve të lira të punës dhe sistemit arsimor. Po ashtu se statistikat nacionale janë shumë të rëndësishme, ku përfshin statistikat e bizneseve, që pasojnë bizneset të regjistruar sipas sektorëve dhe trendeve të punësimit brenda sektorëve. Statistikat nga arsimi në të gjitha nivelet parauniversitare dhe universitare, trajnime dhe ndërlidhja me tregun e punës. Do të thotë, nëse ne do të kemi një sukses të ndërlidhjes me institucione tjera relevante, atëherë rezultatet, po ashtu dhe informatat nuk do të mungojnë në mënyrë që së fundit të kemi një politika më të mira të punësimit, në mënyrë që rezultatet të jenë të prekshme. Ne, sa I përket digitalizimit të proceseve të punës, unë vetëm do të shoj të theksoj se Agjencia e Punësimit në shkallën më të lartë ka avancuar në digitalizimin e proceseve të punës në të gjitha segmentet e punësimit dhe aftësimit profesional. Vetëm të theksoj se përveç barometrit të tregut të punës, si një platformë që ndërlidh institucionet relevante në fushën e tregut të punës, dhe e cila do të prezantohet pastaj nga Antoni dhe nga zona, për shkak se nuk do të futem shumë në këtë. Po ashtu njoftoj që Agjencia e Punësimit në bashkëpunim me UNDP-n është duke avancuar dhe portalin e punës për Kosovë si një platformë ku do të adresojë të gjitha kërkesat nga ana biznesit dhe punëkërkuesit. Domethënë edhe kjo sfida tani me Covidin, po edhe nevoja tjera,
na kanë shtyrë që ne të avancojmë sa më shumë sa i përket të platformave online. Domthonë duke i shmangur kontaktit fizik dhe po ashtu të krijojmë sa më shumë mundësi të aplikimit online në të gjitha masat dhe në të gjitha sektoret. Cilat janë sfidat në të ardhmen? Është rritja kuantitetit dhe kualitetit të informacionit, integrimi dhe automatizimi të dhënave ndërmjet institucioneve, për shkak se thash disa herë, nëse ne nuk e kemi një rrjetëzim apo ndërlidhje ndërmjet institucioneve në dhënien dhe marrjen e informacioneve dhe po ashtu kolektimin apo kolektimin në një vend të këtyre informatave, ne do të kemi shumë problem. Ne do të kemi shumë problem që të kemi sukses. Po ashtu, rritja e qasjes në shërbime përmes aplikimit online do të jetë një sfidë në të ardhmen, për shkak se gjatë kohës së pandemisë kemi provuar edhe pse kemi krijuar mundësi të aplikimit të shërbimeve në kodët e agjencisë punësimit apo zyrave të punësimit, kanë kërkuar aplikimin përmes formave fizike. Domethënë, ne do të fillojmë me këtë barometrin dhe besoj që do të kemi suksese. Kjo ishte me pak fjalë çka unë e pata për të thënë. Faleminderit. Director Harachia, thank you very much. Once more, thank you very much for all your staff being very active, working with us, not just during the working hours, but also during the night. And once more, thank you very much for your dedication. And now we are shifting to real instrument, the solution which will be presented today. It's my great honor and pleasure to invite my colleague, Dr. Goyani, the coordinator for this area of activity within the ALE2 project, to introduce us through the real solution. Dr. Goyani, the floor is yours. Thank you, Efka. Faleminderit. I will make my presentation in Albanian, although the shared screen is in English. Faleminderit atëherë edhe një herë Efka. Unë prezantimin do ta bëj në gjuhën shqipe, edhe pse këtu në paraqitje më shkrim është gjuhën angleze dhe besoj që nuk e kanë të vështirë edhe për kthyeshit. Por çfarë desha ta di është përkthimi në rregull dhe ai të mund të përcjell gjithë. Apo ndëgjomi? Po. Në rregull është për gjithë, domethënë, mirë është atëherë. Okej, mund vazhdoj. Atëherë, i nderuar ministër Reqica, i nderuar ministër profesor doktor Likaj, të nderuar ambasador Sunjog, ambasador Vajdinger, të nderuar zonja Horina, zonja Heder, drejtora Raqia, përfaqësues gjitha projekteve që jeni këtu prezent bashkë me ne, përfaqësues gjitha institucioneve arsimore dhe të punësimit, shkollave, të universiteteve, të odës ekonomike, të komunave, drejtorive komunale, por më lejoni po ashtu që të përshëndes mirë veçantë dhe përfaqësues të ITF-it, zonin Evelyn Virtel dhe zotin Anthony Gribben. Evelyn Virtel është country manager për Kosovën, ndërsa nga ITF-i, ndërsa Anthony Gribben është country manageri i parë në Kosovë me cilin kam pas kënaqësinë të punoj për disa vite në institucionet e Kosovës dhe i falenderoj edhe ata për pjesëmarrje. Atëherë, me që koha po ecën shpejt, unë do të provoj që prezantimin ta bëj në mënyrë më të shkurtuar, me qëllim që t'ju mundsoj, domethënë zonës, që në vijim të ketë kohë dhe hapësirë më shumë për të sqaruar dhe për të prezantuar barometrin e tregut punës për Kosovën. Prezantimi im është i ndarë në këto pjesë, e paraqet dhe më qëllimin, procesin, rezultatet dhe rruga përpara që na mbetet ne. Në botën moderne sot, informacioni është resursi më i vlefshëm. Pra, të dhënat janë resursi më i vlefshëm për të i investuar në zhvillim, për të u shfrytzuar për planifikim dhe për të u shfrytzuar për po ashtu berje të politika dhe marrje të vendimeve.
Qëllimi I Barometrit tregut punës është që ne të kemi një platformë digjitale në Kosovë, e cila paraqet interoperabilitetin e gjitha databazave kryesore të cilat janë relevante për tregun e punës. Dhe mbi bazë të kësaj të kemi dhëna të integruara në kohë reale. Në mënyrë të veçantë detyra jonë ka qenë, siç e tha dhe Efka më herët, që ne të bëjmë një ndërlidhje të dy databazave të punësimit dhe të arsimit. Qëllimi ka qenë pra SMIAL-in, sistemin e menaxhimit të informatave në arsim, dhe sistemin e menaxhimit të informatave në punësim. Mirë po, nga puna përbashkët, planifikimi përbashkët dhe bisedat që kemi pasur, qysh në fazën e parë të projektit, qysh në inception phase, ne kemi pa që nevoja është të shkohet për diçka më ambicioze, diçka përtej asaj se çka është një ndërlidhje e thjeshtë e dy databazave. Dhe kemi ardhur me vendimin dhe konkluzionin që ne duhet të ndërlidhim, domethënë 10 të paktën 10 databaza kryesore relevante për tregun e punës. Si ka qenë procesi? Procesi është bërë duke e themeluar spari një grup punues të përbashkët me përfaqësuesit e gjitha këtyre institucioneve. Natyrisht që nuk ka qenë lehtë, sepse me njëherë ka filluar periudha e mbylljes nga COVID-19. Mirë po, mund të them me përgjegjësi plot se përkundër gjitha vështirësive, grupi ka qenë një grup I mrekullueshëm I cili ka treguar një zotim edhe përkushtim të atashëm në punën e përbashkët edhe gjatë kohës sa ishim në mbyllje totale, pra në lockdown total, për të bashkëpunuar dhe për të shkëmbyer gjitha dhënat dhe për ta lehtësuar procesin e ndërtimit të interoperabilitetit të gjitha këtyre databazave. Unë I falenderoj edhe një herë gjitha këto institucione, duke filluar nga Agencioni I Punësimit të Republikës së Kosovës, Ministrinë e Arsimit me gjithë resort sa I përket pjesës përgjegjëse edhe për SMI-n, por edhe për SMIAL-in, pra edhe për arsimin parauniversitar dhënat databazat që kanë, edhe për arsimin e lartë. Përshëndes përfaqësues të administratës tatimore të Kosovës, pastaj të regjistrimit bizneseve, të Agjencisë Regjistrimit Civil, të Agjencisë të Regjistrit Pensioneve, të Agjencisë Akreditimit, të Autoritetit Kombëtar për Kualifikime dhe të Agjencisë Statistike të Kosovës, të cilët në asnjë moment nuk janë ndalur në punën e përbashkët. Duhet të veçoj diçka. Këtu gjithta përfaqësues të institucioneve e kanë marrë përsipër dhe kanë ndjer prodhuesinë e gjithë procesit. Është ne me ndërlidhjen që kemi bërë, me punën që kemi bërë gjatë procesit dhe rezultatet që janë arrit, ne po ashtu kemi ndërtuar edhe një rrugë në cilën do të ndihmojmë në përmirësimin edhe më të mirë në të ardhmen të gjitha këtyre databazave të cilat domethënë sot janë të interoperabile dhe të ndërlidhura njëra me tjetrën. Si rezultat I kësaj, ne kemi ardhur në përfundimin se ndërtimi I kësaj platforme, I barometrit të tregut punës, do të ndihmojë po ashtu edhe në gjetjen dhe identifikimin e ta quajmë defekteve ose mungesës së informacioneve të caktuara ose variableve të caktuara në për databaza të ndryshme. Dhe kjo na ka mundësuar që përmes të identifikimit në të ardhmen të mendojmë se si do duhej bëhet avancimi më tem, përditësimi më tem e atyre dhënave, por po ashtu edhe përplotësimi më I mirë. Sa I përket platformës që po e lansojmë sot, të barometrit tregut punës, siç e kemi quajtur barometri I tregut punës Kosovës, kjo është një platformë e cila në një mënyrë ose tjetër paraqet një one stop shop. Pra, ku në kohë reale qasjen mund të kenë dhe do të hyjnë shërbim në mënyrë automatike për mbledhjen e dhënave të informacioneve institucioneve të shtetit. Duhet ndalem ngadalë sepse përkthyesit kanë të drejtë. Informacioneve e institucioneve të shtetit, politikë bërësve, hulumtuesve, investorëve, nxënësve, studentëve dhe publikut të gjerë
i cili e shet të dobishme ose ka nevojë për informacionet, të veta. Ky si mekanizëm është një mekanizëm po ashtu që na ndihmon që në mënyrë të sistemore ose sistematike të bëjmë politika më të qarta të ndërlidhjes më të mirë ose të harmonizimit më të mirë të tregut të punës me nevojat e bizneseve, me nevojat dhe të shkollave me nevojat e bizneseve dhe tregut punës. Ideja ku është? Ideja është që qasja ose parimi i ofertës dhe kërkesës sa i përket fuqisë kualitative dhe të kualifikuar punëtore të jenë më të harmonizuara dhe në kohë reale të shihen cilat janë nevojat treg pune, për çfarë lloj shkatësish kanë nevojë, çfarë lloj kualifikime kanë nevojë dhe çka ofrohet pastaj. Gjitha këto përmes mekanizmave që zona më vonë do t'i prezantoj. Pra, çka ofrohet treg. Kjo ndihmon po ashtu, përveç që të shohim në aspektin numerik, kjo na ndihmon që edhe të kemi një planifikim edhe më të mirë, edhe sa i përket kualifikimeve, edhe përditësimit të kurikulave, edhe ndërlidhjes së tyre me nevojat e bizneseve, por edhe me parashikimin e shkatësive për të ardhmen. Në çdo gjë që është bërë këtu, çdo gjë që është punuar në kuadër të kësaj platforme, është bërë domethënë në atë mënyrë që çdo gjë të jetë në përputhje plot me shoqërinë informative të Kosovës, me kriteret e saj dhe me aspektin ligjor. Ato principe janë të obligative për ne dhe gjithë ato parime domethënë edhe janë respektuar. Në aspektin e shtyrjes përpara të lëvizjes së Kosovës dhe parafrimit të Kosovës me Bashkimin Evropian, politikat e bazuara në evidencë dhe në prova janë kusht themelor për të bërë një planifikim të mirë dhe për të ecë para. Dhe këto janë në përputhje të plot edhe me agjendën evropiane shkatësive e cila veç është publikuar këtë vit në korrik të këtij viti. Pastaj, po ashtu, çështja e digitalizimit. Ne mund të themi lirisht që edhe pa e ditë se do të kemi një Covid dhe që do të bëhet një aplikim në formë si po bëhet tash dhe si po bëhet edhe kjo konferencë, realisht mban me unë i kënaqur se planifikimi jo kur kemi filluar para Covidit, kemi filluar që shtym fuqishëm komponentën e digitalizimit. Dhe e kemi bërë shumë më ambicioze këtë komponent, por po ashtu edhe këtë platformë. Prandaj në një mënyrë ose tjetër kemi paraprit këtyre hapave që tani janë të domosdoshëm dhe pa cilët ne nuk po mundemi pothuajse asnjë ditë të realizojmë punën tonë. Pra janë mjetet të domosdoshme. Por po ashtu në aspekt të parafrimit është edhe Komisioni Evropian dhe dokumentet aktuale ose vendimet aktuale shtyn fuqishëm që në gjitha investimet duhet t'i dedikohen për digitalizimin dhe komponentën e digitalizimit me 20% investim më të madh se sa kanë qenë parashikimet fillestare dhe më herët. Pastaj kjo e shtyn në një mënyrë ose e nxit edhe më tutje reformën në shërbimin publik ose në administratën publike të shtetit, duke qenë një model i mirë, por po ashtu duke parë që përmes ndërveprimit njëra tjetrës çdo ditë dalin kërkesa të reja, nevoja të reja, edhe si më thon, kërkesat që mund të jenë aktuale sot, cilat nuk kanë qenë, domethënë, ose të nevojshme sot, ose domosdoshme sot, cilat nuk kanë qenë ndoshta para një viti ose para 2 viteve. Ndërsa në të ardhmen ne presim që të kemi edhe më shumë variabla dhe të ecet edhe domethënë edhe tutje në kësaj. Kjo zgjidhje që është ofruar është e hapur, domethënë është online dhe është e gatshme të shfrytëzohet nga gjithë. Natyrisht, çka kemi bën ne dhe çka mendojmë që është e rëndësishme është që ne kemi bë hapin e parë në drejtim të interoperabilitetit dhe të shfrytëzimit koreale të dhënave. Ne mendojmë që ky duhet të jetë një lloj platforme e gjallë, jo vetëm kuptimin e çështjes në koreale. Kjo duhet të jetë një platformë e gjallë edhe në kuptimin e zhvillimit të përhershëm të saj, në harmoni me kërkesat, në harmoni me nevojat dhe në të jetë user friendly, të jetë sa më miqësore me përdoruesit dhe me ata që vërtet kanë nevojë
për ta përdorur. Si duket, cilat janë institucionet, ju mund t'i shihni këtu në slajde, unë nuk do të hyj tash të elaboroj sepse do t'i elaboroj zona. Por shikoni, kështu duket, ndoshta zia keni mundësi me pa ku po klikoj me mouse, momentit që hyni në platformë, kështu do të keni qasjen në të gjitha databazat me një qasje që i themi ne me një klik, me një prekur, automatikisht më të futin baza dhe të shfrytëtojnë gjitha informacionet dhe gjitha variablat. Shkojmë para. Ta bëjmë pak më shkurt këtë. Mënyrë për mbledhur. Aledi është duke punuar që vërtet të mbështes Kosovën që të ecë mençur, pra Kosovo goes smart, përmes evidence-based policy making. Ne kemi këtu barometrin në qendër, në mënyrë të jashtësuar. Barometrin që sot e kemi lancuar të tregut punës, por ne si Aledi jemi duke punuar edhe në një barometër tjetër. Ai që quajmë barometër të aftësive së bashku me odën ekonomike ose skills barometer. Dhe këtu do të kemi një parashikim të nevoja për shkatësi nga ana e bizneseve. Pastaj kemi po ashtu COP ose Community of Practice dhe i kemi një barometër të vetit të APS, të cilën përdoret përmes platformës son të Alledyshit me gjitha shkollat që ne e punojmë dhe kemi me 117 variabla. Dhe gjitha edhe tëra kjo është e lidhur po ashtu me burimet që i mbledhim edhe nga bizneset që janë dhe që veprojnë në gjitha komunat dhe gjitha shkollat në të cilet ne investesim si Allet 2. Unë ndoshta e të kalova ndoshta 10 minuta, por gjithsesi ju falenderoj, ne do kemi të hapur pastaj për pyetje. Unë e ftoj tash zonën që të kaloj me prezentimin e saj edhe me sqarimet përkatëse për gjithë ju. Edhe një herë ju falenderoj gjithëve, dua të falenderoj po ashtu edhe një herë team liderin e cila ka qenë një FK header e cila ka qenë një shtytje e fuqishme për të ecur sa më parë dhe sa më shpejt dhe sa më mirë dhe të bëjmë edhe një hap përtej asaj se sa çka janë planifikime projektuale. Faleminderit shumë. Një sekundë, zona është ta ndali share. Unë do la krejt. Mirë është, mirë. Zana, the floor is yours. Introduce us to magic of real-time data. Thank you, Efka. Good morning, everyone. Thank you. I'm gonna jump right on the system, and also I will switch to Albanian. Atëherë, si që prezentuar edhe parafrasë, sistemi barometri i tregut të punës mbledh informata në kohë reale prej 10 institucioneve të ndryshme, duke filluar prej Agjencisë së Punësimit, Administratës Tatimore, Ministrisë së Arsimit, Agjencisë të Bizneseve edhe institucioneve tjera. Momentin që hapet platforma, sistemi e kemi një pasqyrë totale për popullsinë edhe për rinin, duke filluar prej popullsisë totale, shkallës pjesëmarrjes së popullsisë në fuqi punëtore, shkallën e punësimit, shkallën e papunësisë, shkallën e pasivitetit, rinin në net, popullsinë në arsim dhe popullsinë në pension. Ideja ka qenë që me pa edhe kush po na largohet prej tregut punës, për atë arsye kemi po lidhjen edhe me Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale, me databazën e pensioneve bazë, ku i marrim informatat për çdo vit për secilin individ që del në pension sipas gjinisë dhe sipas moshës. Sistemi është i përmbledhur në 4 module generale, do të thonë kemi statistikat nacionale. Në këtë modul kemi statistikat zyrtare prej Agjencisë Statistikave të Kosovës, duke i marrë parasysh edhe informatat e
cenzusit të vitit 2011, anketën e fuqisë punëtore që e publikon Agjencia e Statistikave në çdo 3 muaj, si dhe kemi informata për papunët e regjistruar, të regjistruarit e punësuar, bizneset, kemi popullsinë që largohet prej fuqisë punëtore, e kemi popullsinë që hyn në fuqi punëtore. Do thonë prej Agjencisë Regjistrit Civil i marrim prap shënimet për të gjithë ata popullatën që hyn në fuqi punëtore. E kemi me modulin edhe të statistikave të punësimit, ku ky modul më shumë i fokusuar ka shënimet e administratës tatimore, të Agjencisë Regjistrit Civil, Agjencisë Punësimit, si dhe fondit pensional. Kemi edhe statistikat e bizneseve, ku për biznese kemi informata të ndryshme, të fillu prej trendeve të bizneseve, sa kemi të punësuar sipas sektoreve, kemi sipas industrive, i kemi të punësuarit sipas niveleve të edukimit, sipas grup moshës e tjerë. Edhe menyja e fundit, po jo më pak e rëndësishme, e kemi pjesën e statistikave të arsimit, ku në këtë modul i kemi informatat për nxënësit duke fillu nga arsimi para universitar dhe duke vazhduar edhe me arsimin universitar. Në sistemi kemi edhe publikimet të ndryshme që i bën nga Agjencia e Punësimit, por do të përditësohen edhe me publikimet e institucioneve tjera relevante. Më poshtë kemi edhe listën e burimit të informatave të gjitha institucioneve prej nga marrim informata. Kisha shku drejt në statistikat nacionale, po do të thonë edhe kjo pjesë ku mundem me pa një snapshot të gjendjes sa kemi popullat sipas gjinisë, për shembull mashkuj dhe femna. Të gjitha ato linqet janë të klikueshme dhe të dërgojnë te raportet e caktuara. Në të statistikat nacionale, fillimisht kemi pjesën e numrit përgjithshëm popullsisë, që është në bazë të cenzusit 2011, edhe besoj që në momentin që bëhet cenzusi vitin e ardhshëm, bën edhe shënimet përditësohen, pasi që edhe kjo pjesë është e lidhur në mënyrë direkte me databazën e Agjencisë Statistikave të Kosovës, ASK Data, edhe në momentin që publikohet diçka në databazë, sistemi i tërheq shënimet automatikisht. Kemi në secilin raport e kemi në informatat, titullin, dhanat, viti prej cilit viti kemi shënimet, burimin e shënimeve dhe përshkrimin për raport. Nëse vazhdojmë me kliku raportin, na shfaqet në këtë mënyrë tabelare, do të thonë varësisht prej raportit, dallojnë edhe dhanat, kolonat nëpër raporte. E kemi mundësinë në secilin raport me filtru sipas kolonave që janë të shfaqura në atë raport. Në këtë rast e kemi mundësinë e filtrimit sipas komunës, sipas gjinisë dhe sipas grup moshës. Nëse klikojmë rezultatet me grafe, e kemi grafin sipas grup moshës dhe gjinisë për të gjithë popullatën e Kosovës. Njëjtë edhe ky raporti tjetër, vlerësimi i popullsisë së përgjithshme të Kosovës merret nga Agjencia e Statistikave të Kosovës, ku ata bëjnë çdo vit vlerësimin e popullsisë në Kosovë, duke marrë parasysh lindjet, vdekjet, migrimet gjatë atij viti. Kemi edhe pjesën e parashikimit të popullsisë sipas varianteve të caktuara nga Agjencia e Statistikave të Kosovës. Dhe nëse shkojmë në filtrimin e këtyre informatave, mundemi pas sipas viteve parashikimi që është bërë nga ky agjencion, dhe nëse klikojmë në njërin prej vitet, e kemi mundësinë me shiqu informatat për secilin variant. Në momentin që klikojmë në njërin prej varianteve, na shfaqet edhe gjimnia, thonë mashkull femër. Secili raport e ka tek pjesa e grafeve ku shkruan rezultatet me graf, grafet janë të prekshme,
quajtë të prekshme, pasi që mund të hyjet në disa nivele brenda atij grafi. Gjithashtu është mundësia e eksportimit të grafeve, është mundësia e eksportimit të shënimeve edhe në Excel, edhe në Word. Kemi pjesën e indikatorëve të tregut të punës, edhe kjo informatë merret prej Agjencisë Statistikave të Kosovës, ku të indikatorët i kemi pikat kryesore, shkallën e pjesëmarrjes fuqisë punëtore, pasivitetit, shkallën e papunësisë, shkallën e papunësisë të të rinjve, pjesat e prekurve në punësim total, edhe është mundësia nëse klikojmë në njërin prej indikatorëve, me jemi pa vetëm indikatorë që cilat i zgjedhim. Prap, është mundësia tjetër e shfaqjes së shënimeve në rezultate tabelare, ku i kemi këtu indikatorët dhe për vitet. Më thonë, këtu kemi informata për vitin 2016, si pas gjinisë dhe totalin, 2017, 18, 19. Më thonë, kemi informata që merren on daily basis, si kur ato të Agjencisë Regjistrit Civil, të Agjencisë Punësimit, po kemi edhe informata që i marrim edhe në baza mujore, edhe në baza 3 mujore. Në baza mujore merren informatat e punësimit, shënimet që kanë të bëjnë me administratën tatimore të Kosovës, ku i mbledhim informata për gjithë tatim paguesit, edhe punonjësit, edhe kompanitë, dhe kemi një pasqyrë reale se sa persona janë të punësuar në Kosovë. Pra, kemi këtë raportin të punësuarit të regjistruar, që merret nga Administrata Tatimore e Kosovës, dhe mund të shohim trendin e punësimeve sipas viteve. Nëse klikojmë në filtrimin e raportit, na shfaqen vitet, gjinia, me numër të përqindjes, si dhe totali i tyre. Gjithashtu edhe në graf e kemi këtu ndarjen sipas gjinisë të punësuarve në kuadër të Administratës Tatimore të Kosovës. Kemi pjesën edhe të papunësuarit të regjistruar, nga Agjencia e Punësimit të Republikës Kosovës, gjithsesi nga sistemi i menaxhimit të punësimit në kuadër të agjencisë. Dhe në këtë graf mundemi pa të dhanat regjistrimet për vite për të papunët e regjistruar. Nëse klikojmë në filterin e rezultateve tabelare, na shfaqen informatat, por gjithsesi e kemi mundësinë të filtrojmë shënimet edhe sipas grup moshës, sipas gjinisë, sipas komunave dhe sipas viteve. Për shembull, nëse zgjedhim vetëm këtë grup moshë, na shfaqen informatat në shtohet kolona në brenda raportit dhe na shfaqen informatat në këtë tabelë. Do thonë, çdo që shtoni në filter, automatikisht plotësohet tabela me atë informatë. Ne kemi edhe pjesën e shfaqjes së rezultateve me grafe, ku mundemi pa informatat për vite. Edhe këtu mundem me vret edhe për shkak të pandemisë, mundem me vret edhe numrin e rritur të papunëve të regjistruar në kuadër të Agjencisë së Punësimit të Kosovës. Kemi edhe pjesën e popullsisë mbi 65 vjet, informatë kjo e cila merret nga Agjencia e Regjistrit Civil, ku na shfaqen informatat për komuna dhe sipas gjinisë. Gjithashtu kemi rrjetat e popullsisë në tregun e punës, do të thonë largimin nga fuqia punëtore dhe hyrja në fuqi punëtore, që nuk kupton hyrja në fuqi punëtore në momentin e gjithë popullata që i bën 15 vjet dhe largimi nga fuqia punëtore gjithë popullata që e kalon vitin 65. Kemi edhe informata të grumbulluara nga pjesa e arsimit, popullsia në arsim, ku mundemi pa të dhënat me përqindje në këtë grafin këtu sipas niveleve, në cilat nivele i kemi popullsinë në arsim, ndërsa nëse klikojmë te filtro, atëherë na shfaqen informatat për vite, sipas nivelit, sipas llojit dhe sipas sektorit publik privat dhe sipas gjinive.
Mundeni me pa që vitet paraprake ka mungu dhe kjo ndamja e gjinis, edhe i kemi vetëm totale, por nga viti 2018 i kemi informatat edhe me sipas gjinis. Duhem me pas parasysh që ka shënime që dallojnë prej vitit në vit, për shkak që edhe institucionet gjatë këtyre viteve kanë bërë përditësime të ndryshme të databazave tyre në mënyrë që me pas informata sa ma kualitative në këto sisteme. Kjo kemi edhe pjesën e rezultatit me graf. Më thonë, secili raport, po ritheksoj që secili raport e ka këtë snapshotin general, po e ka edhe mundësinë e shfaqjes së informatave me grafe, edhe secili graf është i klikueshëm dhe i ka disa nivele për me i tërheq ato informata. Kemi popullsinë në fondin e pensioneve, informata që merren nga Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale, kemi popullsinë që hynë në fuqinë punëtore, informata që merren nga Agjencia e Regjistrit Civil, të riadësuarit, kemi edhe këtë pjesë që është shumë e rëndësishme për të riadësuarit në Kosovë që merren informatat nga Ministria e Punëve të Brendshme, pasi që këta të riadësuar i orientojnë Agjencia e Punësimit së bashku me Ministrinë e Punëve të Brendshme, i orientojnë ka kanalet e Agjencisë Punësimit në mënyrë që t'i ndërmjetësojnë në puna. Si dhe e kemi një pasqyre totale për gjendjen aktuale në Kosovë, të fillu nga popullsia në moshë pune që është në edukim, popullsia në punësim që në sektorin publik dhe në sektorin privat. Këto grafe janë të ndame sipas gjinive. Në pjesa statistikat e punësimit, kemi kryesisht informata për punësimin dhe për papunësinë në Republikën e Kosovës. Kemi informata për popullsinë në moshë. Dola ina 5 njëtë është. Dikush me... Okay. E kemi popullsinë moshë pune, më thonë në vitin 1564, prap edhe ky raport merret nga Agjencia e Regjistrit Civil, na shfaqen informata për gjithë popullatës që janë në kuadër të Agjencionit të Regjistrit Civil. Kemi punësimin sipas sektorit që merret si informat nga administrata tatimore e Kosovës, dhe na shfaqen informatat sa kemi kompani në punësim në sektorin publik edhe privat. Kemi pjesën e punësimit sipas industrisë dhe ky raport që merret nga administrata tatimore e Kosovës dhe na i shfaq rezultatet e punësimit për secilën industri në aktive, bizneseve aktive në atë industri në kuadër të dhënave të administratës tatimore të Kosovës. Tu i kemi mundemi pa edhe industri dhe mundemi me filtru prap edhe këtë pjesë sipas industrive, edhe na shfaqen informatat në graf trendet. Po prap e kemi edhe raportin ku i kemi industrit edhe vitin për cilin jemi i pa ato shënime. Toni kemi shënimet për vitin 2020, sa kemi të konsum në këto industri, sipas gjinis dhe totalin. Nëse shkojmë të rezultati me grafe, mundem me kliku, mundem me pa edhe trendin e punësimit, dhe mundem me kliku në vitin e caktuar për cilin kemi nevojë me marrë informatat, dhe në momentin që na shfaqet industria, mundem me kliku edhe me tërheq informatat edhe për gjini të konsum në atë industri. Kemi informatat për punësimin, po më duhet me shku pak për mos më mbajt ma gjatë, po shkoj ma shpejt brenda raporteve, pas që tash sistemi veç është live dhe detajisht ju mundeni me hije dhe me kontrollu vetë. Kemi pjesën e punësimit sipas profesioneve, ku i kemi nivelin e parë të profesioneve dhe
përqindjen se sa i kemi të punësuar në këto profesione. Ne për momentin këtë shënim e marrim nga Agjencia e Statistikave të Kosovës, por administrata tatimore e Kosovës është duke e përditësu databazën e tyre në mënyrë që të gjithë tatim paguese, të gjithë të punësuarit që figurojnë në listat e ATK-s me pas mundësi me zgjedh edhe profesionin për secilin punëtor, domethënë në bazë të ISCO 08. Kemi pjesën e punësimit sipas nivelit të edukimit, prapë dhe kjo informat merret nga Agjencia e Statistikave të Kosovës, pasi që në administratën tatimore ende na mungon informata e nivelit të edukimit të punësuarve. Kemi pjesën e punësimit sipas grup moshës. Prapë dhe ky raport merret nga administrata Agjencia e Statistikave të Kosovës dhe shfaqja e shënimeve sipas viteve, grup moshës, punësimit në mira dhe punësimit në përqindje. Kemi informatat gjithashtu për të papunët e regjistruar në kuadër të Agjencisë së Punësimit të Kosovës, ku mundemi me pa sa punkërkues janë regjistruar gjatë për secilin vit, si dhe totalin e punkërkuesve për atë vit, vlera akumulative e këtyre punkërkuesve të regjistruar në kuadër të Agjencisë së Punësimit. Po mundem me vrejt edhe prej grafit që pandemia ka ndikuar në rritjen e papunësisë, edhe në rritjen e punkërkuesve në kuadër të Agjencisë Punësimit në Republikën e Kosovës. Në momentin që gjenerojmë raportin, prapë në shfaqen vitet, gjnia dhe totalet. Për secilin raport është mundësia e gjenerimit e filtrimit të shënimeve edhe shtohet kolona në momentin që zgjedh filterin cilin doni me pa. Kemi edhe informata për papunësinë sipas grup moshës, sipas profesionit, papunësinë sipas nivelit të edukimit. Edhe ky raport merret nga Agjencia e Punësimit në Kosovë. Këtu mundemi pa trendet e punkërkuesve të regjistruar në kuadër të agjencisë sipas nivelit të edukimit të tyre. Kemi edhe pjesën e pagës mesatare sipas industrive brenda në kuadër të Agjencisë Statistikave të Kosovës, ku për secilin sektor mundemi pa për secilin vit pagën mesatare edhe e kemi mundësinë me pa dhe trendin e ndryshimit të pagës mesatare në Kosovë. Pjesa e statistikave të bizneseve, prapë edhe ky raport merret nga Agjencia e Regjistrimit të Bizneseve, ku na shfaqen informatat për të gjitha bizneset e regjistruara në Agjencinë e Regjistrimit të Bizneseve sipas sektorëve, domethënë sipas aktivitetit ekonomik të NACE. NACE versioni 2, që këto institucione përdorin këtë standard, falni. Edhe në raport na shfaqen informatat e sektorit, edhe për vite sa kemi biznese të regjistruara në sektor të caktuar. Gjithashtu kemi informatat edhe për bizneset të reja dhe të mbyllura, kemi informata për ofertën dhe kërkesën e profesioneve. Kjo merret nga Agjencia e Punësimit, ku i shfaqem shënimet për vendet e lira që regjistrohen në kuadër të Agjencisë Punësimit, si dhe i kemi listën e punkërkuesve në kuadër të Agjencisë së Punësimit në Republikën e Kosovës. Më thonë, për secilin profesion e kemi mundësi me pa sa kemi vendet të lira, sa kemi punkërkues të regjistruar total për bazë të këtij profesioni dhe sa kemi punkërkues me këtë profesion dhe sa kemi punkërkues total.
Mundem me bo një krahasim mes ofertës dhe kërkesës në kuadër të Agjencisë së Punës. Kemi edhe pjesën e kategorizimit ndërmarrjeve sipas mallësisë. Ky raport merret nga administrata tatimore e Kosovës, por jemi në bisedime me administratën që me shtu edhe disa informata tjera që janë shumë të nevojshme, pjesën e pronarëve, gjinisë pronarëve, grupmoshës pronarëve, dhe kemi me pas mundësi me gjeneru edhe informata se në çfarë mallësive të kompanisë kemi, sa kemi të konsum dhe çfarë gjinije kanë pronarë dhe çfarë grupmoshe kanë pronarë. Edhe pjesa e statistikave të arsimit, e cila i ka informata nga Ministria e Arsimit, duke filluar nga arsimi fillor, kemi informata për shkollat e mesme të larta, shkollat profesionale, gjimnaze, kemi informata për arsimin dhe aftësimin për të rritur, si dhe i kemi informatat për regjistrimin në arsimin e lartë dhe për të diplomuarit e arsimit lartë. Mundeni mi vrejt në basi që i shfletoni edhe ju vetë këto informata, keni mi vrejt që ditëve në NVM ka me pas edhe disa ndryshime, pasi që jemi në bisedime edhe me Ministrinë e Arsimit mi përditësu, edhe me pa ku kemi mangësi të shënimeve, që në mënyrë që ata të adresojnë ato që është në sistemet të tyne, edhe të kenë mundësi të përditësojnë sistemet të tyne. Gjithashtu i kemi informatat e institucioneve të akredituara, që vinë nga Agjencia e Kosovo, Agjencia e Akreditimit të Kosovës, si dhe Autoritetit të Kualifikimit Kombëtar. Më thonë, qyshe pa, nuk më marrë kohë ma shumë, po brenda sistemit është pjesa ku merren informatat sa kemi të konsum nga administrata tatimore, sa kemi të papun nga Agjencia e Punësimit, sa kemi kërkesë të punës, sa kemi diplomime nga Ministria e Arsimit, edhe është mundësia më përdorë si vegël për me bo politika të ndryshme, si të punësimit, si të arsimit, edhe të pjesëve tjera. Une e kisha përfundu me kaq, edhe kisha lut nëse keni komente me adresu tash, po gjithsesi e keni mundësin edhe mbasi që e shfletoni, analizoni sistemin, me na dërgu vërejtje nëse shini që diçka ndonjë informat mungon, dhe mund të shohim nëse mund të inkuadrohet në verzionet e ardhshme. Faleminderit shumë. Deri zona. Atëherë, për arsye praktike, e mora unë fjalën dhe deshta që më dhoni rastin gjithëve ju që jeni prezent me shtru pyetje ose komente ose kush çka do që dëshiron të kontribojë, domethënë këtu, prandaj desha ta hap diskutimin. Para se me vazhdu ju me pyetje dhe këto, janë disa gjëra që ne, domethënë në kuadër të projektit kemi planifikuara, veçanërisht me autoritetin për kualifikime edhe me Agjencionin e Akreditimit të Kosovës, ku do ndihmojmë në zhvillim me temë në pjesën e databazat danave tyre dhe në ndërlidhjen koreale më të mirë të danave dhe këto, por jemi për shkak të ndihmës përkrahjes direkte që do ta kemi në këto dy institucione, ajo është një pjesë tjetër që do të ndihmojnë në të ardhmen dhe do të ndihmojnë që të vazhdohet me këtë punë. Një çështje tjetër është që shpresojmë që do të na ecën edhe që do gjejmë një gatishmëri, edhe pse në parim janë pajtu, edhe administrata tatimore e Kosovës që të fut në kuadër të danave të veta për gjitha ata tatim pagues që ka në kuadër databazës vet, edhe profesione që kanë, dhe të futet edhe klasifikimin e profesioneve. Pse është ideja këtu? Ideja është që përmes këtij avancimin të ardhmen dhe përmes futjes klasifikim profesioneve, të kemi dhëna më të qarta për të punësuarit
në Kosovë, cilët japin kontribute përmes tatimeve të dijetë profesionit tyre dhe t'i krahasojmë pastaj dhënat që a punojnë ata në profesionin për cilin janë edukuar ose për cilin janë kualifikuar, apo janë duke punuar krejtësisht në profesione tjera, sepse këto dhëna janë mjaft të rëndësishme. Një tjetër e rëndësishme është që ne kemi një kërkesë nga një prej institucioneve private që të ndajnë dhënat me ne me një databazë tyre me 13.000 variabla në sferë të edukimit edhe të tregut punës. Por kemi edhe gatishmëri të tilla. Po çështja ke vetëm sa të jap pak edhe një informat më të plot lidhur me këtë. Ju lutem, kush dëshiron ta marrë fjalën dhe debati është i hapur. Ta shoh nëse kam spari dikan në komente. Po, atëherë kështu. Valbona raci projekti AI urdhot lutem kështu po e gjej shkruar e para. Përshëndetje Anton, përshëndetje të gjithë pjesëmarrësit në këtë ngjarje. Fillimisht ju përgëzoj me të vërtetë për një punë të madhe që ka bërë nga shumë akter të përfshirë dhe shpresoj që në fund do të përfundoj me sukses dhe të gjithë përfitues e këtyre informatave do të ju shërbejnë për nevojat e tyre dhe orientimet sa më të mira. Unë i kam në fakt dy çështje deshta të ngris, me që kam qenë shumë kohë e përfshirë në zhvillimin e Labor Market Information System dhe ju thatë që Barometri do të lidhet edhe me këtë platformë, por na e dim që LMIS-i ushqehet nga të njëjta databaza që ju i përmendet në Barometer. Pra ku është dallimi në mes këtyre dy platformave, LMIS-it dhe Barometrit të tregut të punës? Pyetja e dytë është me që Barometri do të menaxhohet nga Agjencioni i Punësimit të Kosovës, por njëkohësisht edhe LMIS-i menaxhohet nga i njëjti agjencion, por kur nuk është bërë publik edhe pas disa viteve punë. Atëherë, a keni bërë ndonjë analizë pse LMIS-i nuk është në funksion, a nuk ka qenë ndoshta më e dobishme që mos të humben të gjitha ato investime, por të ndërtohet mbi atë platformë dhe të eliminohen shkaqet e mos funksionimit? Unë e di që shembull një prej databazave që do ta ushqen Barometrin është edhe Hemisi, databaza të cilën projekti AI në bashkëpunim të ngushtë dhe shumë të mirë me Ministrinë e kemi të zhvilluar, po prapë e di që njëkohësisht edhe Hemisi ka të lashet e veta të mos funksionimit. Thjesht po mundohem me kuptu dallimin në mes të LMIS-it dhe Barometrit, të dyja këto platforma që do të menaxhohen nga agjencioni dhe si e shihni ju perspektivën e funksionimit të mirëfillt, duke pas një përvojë jo gjashtë të mirë me LMIS-in, i cili ende nuk është bërë publik. Faleminderit Anton. Faleminderit Valbona, atëherë për sqarim të gjithëve, domethënë natyrisht që kjo platformë ka një bazë më të gjatë edhe ka një ndërlidhje më të gjatë me gjitha. E para LMIS-i është një bazë e mirë dhe mbi bazë të cilës domethënë janë zhvilluar gjitha, se në LMIS ka qenë një bazë e cila është ndërtuar me vitet tona. Ju e dini që aty ka filluar vit prej 2003, po gjithmonë. E para, llojet e dhënave ndryshojnë, vjetar dinamike, nevoja për dhëna të reja gjithmonë është duke u rrit, pastaj komunikimi dhe ndërveprimi mes institucioneve është rrit. Çështja tjetër është që në disa prej databazave janë bën plane të mëdha, shpeshherë është bën edhe punë e madhe, por me kohën ato kanë mbetur si outdated ose të vjetruara. Te çështja konkrete, Smijali për shembull mesin arsimit, ose emisi si e quajmë edhe këto. Natyrisht që nuk i përfaqëson tana variablet dhe tana databazat që tana dhënat për një databazë që ka nevojë për të bërë një evidencë qartë për politika që ndërmerren. Për shembull, nuk ka desegregim të dhënave nëse hym te arsimi profesional. Nuk ka desegregim të qartë të dhënave në gjitha variablat që janë të nevojshme sot për të përdorur. Të marr një shembull. Shembulli tjetër është te emisi. Përkundër intervenimeve të mira që keni bërë dhe keni filluar dhe keni zhvilluar, aty mbetet prapë shumë për të vepruar. Çështja tjetër është te autoriteti për kualifikim dhe te Agjencia e Akreditimit, që janë institucione më të reja se sa institucionet tjera. Këto kanë filluar për shembull gjithmonë duke mbledh databaza, duke ndërtuar dhënat, duke u zhvilluar vetë. Dhe edhe këto nuk kanë qenë të lidhura me LMIS-in. Çështja tjetër është që LMIS-i natyrisht nuk është përkrah sa duhet ndoshta në zhvillim, dhe kjo platformë ta do ta zaventësoj komplet ose ta quajmë do ta përplotsoj dhe LMIS-i do jetë brenda kësaj. Çështja e dhënave të administratës pensionale, e regjistrit civil.
Imagjinoni ku është ideja këtu tash. Ideja për shembull të regjistrit civil i popullatës në Kosovë. Tash kjo nuk e zgjidh platforma komplet këtë çështje. Platforma ndihmon ndërlidhjen, por sikur shfrytëzoheshin dhënat e regjistrit civil, që nga parashkolla dhe të ketë një kodifikim nxënësve, imagjinoni si do të përcjellshin rritja, zhvillimi dhe ecja një nxënësi prej me kodifikim caktuar prej parashkolle deri në kur hyn në tregun e punës, pra. Deri kur e kryen shkollimin, kryen aftësimet, çka do që ndjet, ku do shkonin. Pastaj administrata pensionale, ku po ashtu do duhet ndjeken patjetër, domethënë ata numrit pensionuarve, në cilat fusha janë ata që pensionohen, domethënë nga cilët sektor, nga cilët profesione. Këto janë të rëndësishme shumë për tregun e punës. Çështje tjetër, shumë e rëndësishme është që për herë të parë të përcjellen në administratë taksave jo vetëm të dhënat, por të shtyjmë zhvillimin, jo vetëm dhënat kush pagun taksa sa janë punësuar në cilë sektor. Ideja është që edhe në profesionet caktuar, siç thash më herët, të shtyjmë që ajo database të avancohet. Dhe të kemi për profesione dhe dim, nëse dikush është diplomuar për ekonomist, a është duke punu kamarier, a është duke punu në fushën e ekonomisë. Nëse dikush është në fushën e bujqësisë, a është duke punu në fushën e bujqësisë apo në fushën e tregtisë. Shikoni, këto nuk janë të lehta. Kjo platformë nuk e rregullon këto. Kjo platformë i nxit zhvillimin e tyre. Kjo platformë i bjen zbashku këto dhëna, ndihmon në gjetjen e lehtë, ndihmon në furnizim, pros e thash fillim, është një one stop shop. Pra, për gjitha institucionet, për gjithë politikë persit, për gjithë volontuesit. Po ashtu për projektet. Tash unë edhe ju Valbona gjithë, ne jemi në projekte. Ne e dim tash ku me gjetë dhënat dhe dim me i pa çka s'po funksionon shumë ma lehtë. Dhe ku duhet jetë intervenimi ynë, qoftë përmes databazave, qoftë për to. Mos flas në emër të tjerëve unë. Banka Botërore ka një planifikim, të paktën nga ajo që kam biseduar në ministri, që ta zhvilloj databazën e emisit, ta avancoj dhe ta zhvilloj. Tash, zhvillimi i saj automatikisht është ndërlidhur me dhëna reale dhe automatikisht vetëm i kontribon, domethënë që dhënat tona të jenë absolutisht sakta, si më thonë, edhe të jenë në përputhje me gjitha nevojat dhe kërkesat ose variablat që ne na duhen në kuadër të këtyre dhënave. Pa dashur me më gjatë dëshiroj me anë fjalën e tjerëve. Ideja është që gjitha këto informacione të janë në kohë reale në të njëjtin vend dhe përmes kësaj të zhvillohen ose le të themi të identifikohen ato që ka nevoja dhe të shihen ku janë nevojshme intervenimet për zhvillim. Imagjinoni një investitor. Një investitor nuk ka kohë të kontaktoj 10 ministri ose 10 agjenci për të marrë dhënat për me investuar në Kosovë. Një investitori, nëse ka me një qasje si e tillë, automatikisht të paktën e ka përshtypjet dhe ka me dhënat ekzistuese më njëherë ka informacionin se ku qëndron Kosova, ku është Kosova në të gjitha këta sektor. Po ashtu projekcionet për shembull që janë për popullatën, regjistrimet e reja të popullatës, projekcionet që janë po ashtu për ose trendet e shtimit e popullsisë, ose shtimit numrit nxënësve, ose zvoglimit numrit nxënësve. Faktikisht ne kemi zvoglim. Janë të rëndësishme me i përcjell për gjithë investorët dhe ata që kanë nevojë për këto investime. Mos ju lodhi unë me këto, t'ja bëj më shkurt. Kush tjetër, urnani ju lutem se nëse se kam pa, urnani. Anton, lutem, a mundem? Po, urnani kush është, ju prezantoheni se. Kryezio pe programeve aktive të tregut punës, dhe thotë unë vetë ndoshta më shtu. Po, urnat lutem. Ndoshta më shtu domethënë si addition shtu te Valbona, domethënë që potencoj se na bashkarisht domethënë me iProject kemi investuar në sistemin e informatave të tregut punës. Ja, vërtet. Edhe do të thotë unë peshoj do të thotë që unë tash veç për me sqaruar do të thotë unë peshoj domethënë nga website është website i njëjti Labor Market Information System. Domethënë mbi këtë website është ky veç është quajtur Barometri i tregut të punës. Do të thotë edhe sigurisht keni shtuar edhe module tjera të reja të cilat do të thotë si në kont të lidhen me më herët. Domethënë kjo kanë ndoshta edhe pojenta pika dhe aty Valbona ku ishte pyetja për mos sqaruar edhe për publikun, po edhe për me ditë për neve, do të thotë është një shtesë kjo domethënë, sepse është linku i njëjti SITP, sistemit informativ të tregut punës. Është shly komplet ai apo është ndryshuar emri? Faleminderit. Shiko, natyrisht që ne, o thash në fillim, ne kemi ndërtuar mbi bazë të asaj që ekziston. Nuk është qëllimi me rënu ajo që ka ekziston. Qëllimi ka qenë me ndërtu dhe me shku
hapa më tutje, me nështu numrin e databazave që ndërlidhen edhe të institucioneve që ndërlidhen. Ideja është domethënë me ndërtu mbi këtë. Në të ardhmen me siguri dikush tjetër tash do të vijë edhe ose nuk e di, ndonjë projekt tjetër do të ndërtoj ose do shtoj ende me dhëna të reja. Por kur qëllimi i kësaj është që kohë reale gjenden në një kohë gjitha interoperabiliteti, gjitha këto databazave dhe ky interoperabilitet të jetë funksional. Mos mbetet vetëm duke u furnizuar me dhëna të dërguara ose të mbledhura. Ideja është që të jenë të furnizuara në kohë reale edhe të përdorshme në kohë reale. Kjo është ideja, domethënë, edhe kjo është ajo çka është bënte. Dhe natyrisht janë shtuar institucionet e tjera, edhe në të ardhmen ndoshta do duhet shtohen edhe tjera, por qëllimi është po ashtu që edhe të shtyj që gjitha databazat që janë ndërlidhura zhvillohen me tutje, edhe ato nga institucionet përkatëse. Qoftë nga donatorët, qoftë nga institucionet, për të pas dhëna edhe më të qarta, edhe më të sakta, edhe më të përditësuara. Faleminderit. Urdhënoni kush është? Më duket zotni Adnan Ahmeti ka kërkuar fjalën. Po, Adnan, lutem, fal, kërkoj falje, po se nuk po i shoh gjitha. Përshëndetje. Jam Adnan Ahmeti nga Zyra për planifikim strategjik së bashku me kolegen Vera Rexhepi dhe mbulojmë fushën e arsimit dhe të mirëqenies sociale dhe shëndetësisë. Dëshiroj t'ju falenderoj shumë për këtë punë të madhe që keni bërë Anton dhe Evka. A great job. Big thanks to all our team for this wonderful work done in this regard. I kam vetëm 3 çështje që dua t'i adresoj. Ky barometër do të jetë shumë i dobishëm, sidomos në kohën kur tashmë kemi filluar procesin e hartimit të strategjisë së re kombëtare dhe do të jetë një ndihmë e fuqishme për përcaktimin e baseline për indikatorët e NDS-it, pra për objektivet strategjik dhe specifik. Çështja tjetër që dua të adresoj është ka të bëjë me sustainability apo qëndrueshmërinë e kësaj platforme. Dhe ky barometër duhet të jetë afatgjatë, pra të jetë gjatë në institucionet tona, kështu që kërkoj nga institucionet kryesore që ta kenë këto parasysh, për shkak se ne dimë që në Kosovë kemi shumë bëjmë me mungesë të dhënave, sidomos ne që merremi me planifikim të politikave. Po ashtu ka disa vite që është kërkuar nga Komisioni Evropian që të kemi një platformë interoperabile, pra me interoperabilitet, që i unifikon gjitha platformat që kanë bënë me tregun e punës dhe fushën e arsimit dhe shkallësive. Dhe kjo sot veç ka sjell një vlerë shtesë, pra added value në këtë aspekt. Strategjia kombëtare për zhvillim e reja, pra një gjenerata e re e SKZ-s që veç ka fillu, sot prezantohet edhe para komunitetet të donatorëve që ka qeveria e Kosovës sot, pra pas dite do të prezantohet metodologjia NDS-it dhe sigurisht se kjo punë që keni bërë jo do të jetë një punë e dobishme edhe në këtë procesin e ri të hartimit strategjisë kombëtare për zhvillim. Edhe një herë Anton, ju përgëzoj shumë për këtë punë të madhe që keni bërë dhe shpresoj që do të kujdesemi gjithë bashku që qëndrueshmërinë e kësaj platforme ta ruajmë dhe ta pasurojmë edhe më vonë edhe më shumë që do na kishin hyrë punë shumë me rastin e planifikimit politikave. Faleminderit shumë. Anton, më lutem të bëni koment, e mandej edhe profesor Abdullah Emeri. Po, kështu, okay. Faleminderit shumë Adnan. Faleminderit edhe për këto. Ne, natyrisht se pashëndrueshmëri dhe këto dhe protësia të gjitha do të mbetet me institucione. Dhe kjo në një mënyrë domethënë është ndërtuar mbi ato që janë bërë përpara, e thash edhe më herët, mirë po në një mënyrë ato janë pastaj pjesë integrale e kësaj, sepse shkon shumë përtej. Shkon ende dhe ka pjesë të tjera, domethënë të integruara. Zoti Aslan Xhekaj më duke pat fjalën, pastaj drejtori Abdullah Imeri pas tij. Përshëndetje për gjithë. Unë jam Milot Aslan Xhekaj, përfaqësoj Autoritetin Kombëtar Kualifikimeve për rëndësinë edhe për funksionin e kësaj platforme. S'don shumë koment se gjithë jemi besoj parimisht i ndajmë qëndrimet që është shumë e nevojshme në aspektin e numrave dhe statistika për cilat ne në përgjithësi kemi pas ngjesi edhe mungesa. Njëjtën kohë këto numra pastaj do t'i shndrojmë në që tha zoti Ahmeti më herët në çështje të
zhvillimit politika dhe matutje. Ne në grupin punus, unë si pjesëtar I grupit punus, kam jap disa komente mbi cilat po shoh që diçka është formatu, është integru, po flas vetëm për modulin e arsimit ose modulin e fundit që është në kuadër të këtyre statistikave. Mendoj që mund të jetë një lëvizje e këtyre moduleve, nën module ose nën kategorive mbrana që t'jenë sa më të qarta. Mendoj që arsimi I lartë do ta ketë një modul veçmas në aspektin e kësaj informatave që mundën të interesuarit të qasen në kuadër kësaj, është shumë rëndësishme edhe qasja e miqësore se friendly në raport me këtyre dhana, për shkak se dim që nështë që ne ekziston një pjesë, një strukturë e të interesuarve që nuk kanë shumë eksperiencë në raport për mbledhjes të dhanave dhe raportimit të dhanave. Që është më rëndësi në aspektin edhe prej politikave të udhëhequra nga autoriteti kombëtar. Është ideja që kuadër të sistemit futen edhe dhana të arsimit tjetër, për cilën diçka kemi në formë ose formë tjetër kemi pas të dhana, po të fusim dhana për kualifikimet të cilat janë prej non-formal provision ose prej qasjes jo formale, për të cilat është pjesa më e rëndësishme është arsimi për të rritur, institucionet të cilat tani janë pjesë e kornizës kombëtare kualifikimeve të cilat tani po formalizohen dhe po bëhen të njohura zyrtarisht prej autoritetit nëpërmjet kornizës kombëtare kualifikimit, kështu që ta rrisim këtë komponent, ta përkrahemi këtë komponent, sepse jo vetëm prej një institucioni ose disa institucioneve shtyhet kjo themi politikë ose agjendë përpara. Ne kemi ligjin për kualifikime kombëtare mbi cilin na obligon që ta zhvillojmë një platformë ose një sistem kualifikimeve të mirëfillt duke pas mundësi të fusim gjitha format e nxënjes atyre kualifikimeve dhe të jenë ato shfrytzueshme dhe të përdora pastaj për tregun e punës. E njëjtën kohë dhe të kemi statistika për komponentin e re e cila është zhvilluar së fundmi prej autoritetit kombëtar kualifikimit, mësimi jo formal dhe informal apo njohja e mësimit para pak që e quajmë ne, është një komponent shumë e rëndësishme ndërlidhur me tregun e punës. Andaj mendoj që u përmend më herët që pjesa e autoritetit do zhvillohet ndamas e pastaj po unë nuk e pas që është mbet diku një pjesë ose një hapësirë ku do të vendosen ato, kështu që besoj që do të kemi mundësi në ndërkohë me jap komente specifike këto grup për të ardhmen që më u sistemu kjo platforma mirë. Faleminderit. Faleminderit për inputet dhe për kontributin. Para se të kaloj fjalën profesor Abdullah Ymerit, ne kemi edhe me shkrim gjitha komentet, milat është e vërtet ato, edhe I kemi marrë dhe I kemi një pjesë I kemi integruar me njëherë, një pjesë tjetër, sa për këtë kornizës kualifikimeve, kemi prit që pasi mashti me UNICEF-in janë duke punu të iskedi, të përshtatja për Kosovë që është, ideja ka qenë mos punojmë 2 herë ne, dhe mos të marrim 2 herë të jedin të referimi kur I qesim dhe të krahasimi, dhe gjithkund do të jenë kualifikimet për çdo nivel të futura. Sepse kjo është domosdoshmë, korniza kualifikimi është boshti, domethënë I pasqyrimit të kualifikimeve në kuadër të vendit. Ajo shtylla në cilën patjetër duhet të referohen. Nuk ka dokument që lëshohet ose nuk ka certifikat që lëshohet ose kualifikim që lëshohet pa ju referuar dhe nivelet të kualifikimit në kornizë kombëtare. Kjo nuk ka asnjë dilemë. Por do të pasi që të zhvillojnë edhe atë pjesë që të mos bëjnë 2 herë punë së bashku. Nëse për RPL-in s'kam çka komentoj e cekë vetë, që jemi edhe do ta kemi zhvilluar së bashku, domethënë edhe do të jeni të mbështetur për databazën dhe komplet domethënë të jetë ndërlidhur direkt njohja e mësimit para prak. Drejtor Abdullah, urnoni, e keni fjalën. Përshëndetje për gjithë, përmes ministren, vjen mirë që sot pasëm edhe 2 ministrat prezent dhe sidomos me ministrin e arsimit se nuk në karon e drejtorëve të takohemi shkollat profesionale me nuk e di që kemi taku në herë. Edhe gjithë atyre aktorëve që kanë marrë pjesë në këtë program, po, është një tjetër, unë po nisëm prej asaj jonës profesionale që ju diskutua atje për shifra, s'marrë vesh statistikë,
po këtë rregull e di që po më përgatit një raport duhet shumë punë, duhet shumë aktivitete, radhitje, gjitha ato këtë është në rregull. Unë prita që në fond, se kur bëhet një raport, kur bëhet një gjithaj program, gjitha të shënime, kur grumbullon, është në fund në del, ajo për mi për çka i bom ato. Edhe unë prita që në fund, mas raportit, ta kemi kështu, cila strategji, a ka shpo dikush në strategji aty që ka të shkojnë tash, se u po atje në bas statistikave të vendit punësimit, të Ministrisë të Mëshqenës Sociale, punës të Mëshqenës Sociale, atë kësë gjithë, sa janë punësum, sa marrin, sa janë. Po, problemi është cilat janë problemet, a ka probleme aty pse kemi të pa punësum, ka dhe të bëjmë kur në bazë statistikave ne kemi të gjithë pa punësumit nuk kanë profesione, shumica aty në s'ka profesione. Kryesisht jemi të folë për shkolla profesionale, për tregun e punës. Tash, në tregu të punës, pa një profesion nuk mund të marrë pjesë. Në hala po shohën, po qalojmë na me përgatitet kodrave profesionale. Hala po shohë, nuk i kemi koordinu punë të fillu prej ministrisë, jo me ministrin e ri, po këtë problem unë s'paku, sa jam në rrjedha që 4 vite, u përmenë aty programi SMIA ose EMS, edhe realisht kënjëherë banë pyetjen e të për ekzistojnë këtë program. Pse kur nuk janë funksional, pse programi SMIA ekziston kur i shtim të gjitha shënimet në aty, për me përcjell një statistikë se kur çka. Ai nuk ka kur fal kriteri. Aty mujna me shtim zanë sa dojna. Mujna me regjistru sa dojna të mund. Absolutikisht nuk e ka një vi, me thonë, fund, kena kanë kalu të gjitha konkurset për mes Ministrisë Arsimit. Pse shto në dansë masanina? A llogarit dikush që këtë bisedë që po e bajnë, jemi të e bërë për fuqi punëtore. Fuqi punëtore e përgatit në shkollat profesionale. Një përgatit net profesionalisht, ose, si që tha edhe Miloti, janë ato trajnimet për aftësimin e shpejtuar. Po prapë po të nuk dyve një profesion. Ndërsa, na i kemi programe që nuk jena të shfrytzu. Kemi SMIA-n që lejon që çdo kush të rritë numrin e nxënësve, të rritë numrin e paraleleve në shkolla të profesionale. Folmi për profesione, folmi për papunësi, ndërsa ne kemi lëshu terrenin të gjithë shkojnë nga pjesa ku nuk ka profesione. Edhe unë besoj që nëse na vazhdojmë, paja shfrytëzu. Drejtor, lutem, drejtor, nëse mundemi veç ma shkurt se edhe 5 minuta e kemi kejt ma qenë. Okej. Nëse nuk i shfrytëzojmë statistika, për me bënë strategji, e me të shku damë edhe këto. Faleminderit. Faleminderit drejtor, tash ta shoh kush tjetër e ka fjalën. E thash, kjo është domethënë prap vetëm një one stop shop hapi i parë që janë ndërlidh edhe shumë databaza tjera. Me siguri dikush tjetër nesër do të vijë do shtoj hala, dhe do të vazhdoj dhe do të por e rëndësishme është që të mbahen në mënyrë të vazhdueshme, domethënë donat goreale përkrahen edhe të zhvillohet përpara, domethënë të kecet përpara dhe të zhvillohen edhe me tutje këto. Dikush tjetër nuk po e shoh kush e pat ndërmend me marr fjalën, ose s'po e shoh une. Jo, njëherë i kemi thirrë krejt, sa i përket qetit. Mirë, jo, veç kisha të i parë qetë dhe kisha të shiku mos kem ndonjë tjetër. Just allow me to reflect. Atëherë kështu. Unë dëshiroj që t'ju përshëndes gjithëve. FK është edhe lumnia prej AKB-s edhe FK dashni më thonë diçka. Atëherë kështu. Unë dëshiroj që t'ja jap fjalën spori lumnijes dhe pastaj FK-s t'ja jap fjalën për përmbyllje. Faleminderit. Edhe për çka ka refleksion edhe për mbyllje. Faleminderit Anton. Nëse ban. Të nderuar të gjithë pjesëmarrës,
Good job, EFKA and all team the Alet too. Në fakt ne si Aleanca e Biznesit për prej vitit 2010 në fakt i realizojmë hulumtimin e tregut nevojave të punës në Kosovë, por e bëjmë edhe labor cost hulumtimin e kostos punës në Kosovë. Po më gëzon fakti edhe në Kosovë, nuk po du shumë me marrë për shkak kohës, është një moment shumë i mirë, sepse ne jemi dëshmitar për shumë vite për duplifikim të hulumtimeve analizave në Kosovë, edhe po shpresoj që gjitha ne që ishim pjesë sot e këtij, edhe me të vërtetë unë përvlerësoj këto që të ndërlidhen gjithë akterët që kanë të bëjnë me hulumtimin e nevojave të tregut punës, po ashtu edhe kostos punës, sepse ne për vite me radhë, për 10 vite me radhë, në fakt që jam pjesë e hulumtimit nevojave të tregut punës në Kosovë, kemi pas duplifikime nga donator, po dhe nga institucionet. E por atë që dua të them, ne kemi realizuar hulumtimet për 2 vitet e fundit edhe me UNDP-n, që falenderojmë shumë, edhe nuk u përmend edhe çështja e punëtorëve në sektorin informal, që kjo është edhe një çështje që duhet ngritet. Mandej edhe korniza kombëtare e kualifikimeve dhe tha Miloti, tash për këto 2-3 vitet e fundit ka qenë përmirësim e sipër, mirë po duhet më shumë të promovohet. Sa i përket sistemeve, në fakt ne tash është edhe koha e pandemisë COVID-19, duhet mendojmë në fakt si akter relevant kur e bëjmë barometrin e punësimit, tash e kemi mundësinë të gjithë të kontribuojmë dhe dalim me një raport gjithë përfshirës se ku kemi ngjesë në politikat e punësimit, në ofrimin e trajnimeve, edhe për qendrat e aftësimeve profesionale dhe të punësimit. Do të thonë kanë qenë, mos them, nuk jemi të kënaqur, jo sepse ka qenë Ministria e Punës apo ne vazhdimisht edhe në Këshillin Ekonomik Social, që jemi antar Këshillit Ekonomik Social, kemi dashur ta bëjmë sinkronizimin e gjithë këtyre sfidave dhe sistemeve, mirë po shpresojmë që të ardhmen do t'i kontribuojmë. Unë edhe njerë ju falenderoj gjithëve, sepse kjo është të mirë të gjithëve, shpresoj që ta kemi, domethënë, mirë kuptimin, sepse të gjithë po punojmë, mirë po janë disa projekte, për shembull, që ndoshta nuk edhe po promovohen sa duhet, edhe bizneset kanë problem. Unë për them se për çdo ditë jemi me bizneset, edhe është dora e parë që jep informacionin, mungojnë. Ne vazhdimisht kemi bo adresim Këshillit Ekonomik Social të Ministri, ku është edhe antar i Këshillit, Ministri i Arsimit, po ashtu edhe Ministri i Punës kryesor, që të ndryshohen kurrikulat që 2 vite kemi kërku, sepse i mungojnë tregut punës, i mungojnë kërkesat e bizneseve janë që të ndryshojnë, domethënë edhe trajnimet edhe gjitha në favor me trendet e informacionit që po trendet e digitalizimit që është duke ndodhur në botë. Faleminderit. Faleminderit shumë Lumnie. Tash është ora 12 sipas agjendës edhe këto. Unë ju falenderoj gjithë për kontributet. Një duhet jemi të vetëdijshëm se në kohën moderne, ne një telefon kur po e mbajmë në xhep, mas 6 muajve po dalin aplikacione të reja dhe gjona të reja dhe dhona të reja që po kemi nevojë. Imagjinoni databazat dhe gjitha këto dhona që kanë nevojë. Secili prej nesh duhet të kemi parasysh që këto intervenime tona gjithmonë ndërtohen mbi bazë diçka që ka ekzistuar, mbi bazë përkrahjes së njëri tjetrit. Ideja është mos duplifikojmë, po zhvillojmë tutje në dhona të reja, nevoja të reja, kërkesa të reja që na shërbejnë më mirë për qëllim të interpretimit sakt dhe planifikimit të mirë për gjitha. Po ashtu, të shtojmë numrin e databazave për ata që kanë qenë me ne në një vizitë studimore që kemi pas në Estoni. Estonia i quajnë autostrada të digitale, i quajnë krejt kanalet e komunikimit digital duke i zhvilluar dhe ndërtuar të rejat, pjesë të reja, kanalet të reja, duke shtuar komunikimin e ri, por edhe duke i përmirësuar gjithmonë ato pasë që janë. Tash, dëshiroj që t'ja jap fjalën, duke u falënderuar gjithë juve, në fund zonjes EFKA Heder, që të përmbyll edhe sipas agjendës domethënë të procedojmë. Faleminderit shumë. Ms. Heder, floor is yours. Thank you. First of all, allow me to thank you all, because I would like to share with you that from the first minute we started with presentation, we have active participation of 300 participants, 104 on online Zoom meeting, and 200 more following us from all over the world.
I would also like to share with you that we had the participation following us from UNICEF Lebanon and UNESCO Lebanon. So we would like to share that there are good developments going all around. Second thing, of course, it must be recognized, all good developments, prior developments, supported by different development partners, also national institutions, which is how we arrive today on the level where we are. The new modern world, what we learned on the heavy way during the COVID is asking that we have availability of data as soon as possible. The real-time data, otherwise we are too late for any possibility to keep with the competitive edge, with the competitiveness. So full recognition to all development partners in the past, which enabled us to build on these developments as a keystones to make a step forward. The step forward is to have for government of Kosovo, but also all partners, business world, business associations, but not to be forgotten, the foreign direct investors, they don't need data 5 years ago. They need current data that if they want to plan their investment. And this is where we have lessons learned. Also, we need to share with you, there are no all things bright one and nice one. What we find out and what we realized that huge investments in the past stayed on the level of passive databases. With passive database, without regular update, you cannot fulfill the real-time data communication. So there is still a lot of work to be done. But also what is the lesson learned? Starting from the day one, with 10 agencies, key people, we find out that there is a great will, there is a great enthusiasm, there is a great commitment of all national institutions to move forward. We also need to be aware that there is the need for so-called creation of culture of digital communication between data. And this is where we find out that in some institutions, there is still not long road, but the road to go to reach the level of availability of data, regular updated data to communicate it in the real time. Also, what is the lesson learned? The lesson learned is that data is data, no matter who is publishing them. Is that from the private source or the public source, until they are trusted. And this is where is the way to go, road to go, to communicate with some excellent initiatives and institutions owned by private sector, also collecting a lot of data, all for the sake of trusted sources for evidence-based policy making, and what is the most important, the trusted sources for transparency of public money invested. Because we all need to be aware that this is one of the areas of smart governance, and sound administration is one of the requirements in front of the Stabilization and Association Agreement and Kosovo way towards the EU processes. Thank you very much for all your enthusiasm, commitment, and this discussion is only showing that there is the interest, there is the commitment from all experts all over Kosovo to contribute. Once more, please promote. There is the expertise in Kosovo. There are the young experts in Kosovo around us, maybe next street, who can develop excellent top-notch tools which can be promoted all over the world, and that we can promote also the STEM companies owned by women, which are still in the age cohort of the young or youth entrepreneurs. So I'm kindly asking here the help of EU office from Kosovo to promote these great examples, great developments on the global scale. Thank you very much once more for your great contribution. Please, let's put our hands together and develop the things which are bringing better, the good developments in Kosovo. And at the end of this year, which was not easy at all, which was full of uncertainty, which was full on heavy clouds on our head, I'm wishing you all that the light is coming
in the next year, that 2021, with the vaccines coming all over, also to be available for Kosovo in the same time as in my mother country, Croatia, or all other member states, and that we all make the step towards the brighter future. And I would like you Happy New Year, that the new year is bringing us the new developments. And I would like to wish you all safe and health until we don't overcome this problem. All the best to all of us in Kosovo and globally from Allied 2 team. Thank you once more. Thank you, bye. Faleminderit gjithëve, atëherë ju uroj një ditë të mbar. Goodbye, Professor Irayashi. Dhe javë të mirë.